6 maj është festa e luleve dhe në Shkodër ka një sër organizimesh të cilat janë përgatitur nga bashkia në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës. Për më shumë detaj lidhur me këto aktivitete, unë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin tonë në Shkodër, Teodor Gjerga. Teodor, përshëndetje, i cili do të na rrëfej dhe për një prej kopshteve më të veçanta në Shkodër për të cilin kujdeset një 87 vjeçar. Gjithsesi flasim fillimisht Teodor për aktivitetet, cilat kanë qenë ato? Përshëndetje Bruna, atëherë duhet të themi që gjithë ditën e sotme rrugët dhe sheshet kryesore të qytetit të Shkodrës kanë qenë të mbushur me fëmijë, me lule në duar, të cilët ishin ditën e sotme që të festonin ditën e lules, një festë e cila e karakterizon qytetin e Shkodrës. Siç e thatë dhe ju, Shkodra nuk njihet vetëm për biçikletat, por edhe me lulen. Janë rreth 150 tekste këngësh dhe vargje të tëra, proze dhe poezie të cilët janë kushtuar lules në qytetin e Shkodrës, lule bore, jasaman, karafil e shumë lule të tjera të cilat janë karakteristike të oborreve të vjetra shkodrane. Edhe ditën e vim do të ketë aktivitete të organizuar nga Bashkia Shkodrës, por dhe të mbështetur nga Ministria e Kulturës. Duhet thënë që ndoshta është viti parë i si që këto dy, duhet thënë që pushteti lokal dhe ai qendror në qytetin e Shkodrës po punojnë së bashku për të organizuar të tilla festa, të cilat kanë një vlerë të veçantë për qytetin e Shkodrës. Tani do t'ju prezantoj me një obor të veçantë të 87 vjeçarit Adnan Muka, i cili na mirëpriti në shtëpinë e tij për të na treguar vlerat e këtyre oborreve dhe se si ai me fanatizëm trashëgon dhoje të ndryshme lulesh në oborrin e tij më se 300 vjeçar. Për më shumë juftoj të ndiqni kronikën. Shkodra nuk është vetëm qyteti i biçikletave, por edhe qyteti i luleve. I pagëzuar si i till, rreth 150 tekste këngësh janë kushtuar shumëllojshmërisë së luleve, të cilat mbushin plot ngjyra dhe aromë oborret karakteristike shkodrane. Kamera e Euronews Albania ishte në shtëpinë rreth 300 vjeçare të Adnan Mukës, i cili ruan me fanatizëm oborrin karakteristik në të cilin ka mbjell 70 lloje të ndryshme lulesh. Janë shërtime mërëna një bime. Adnani është 87 vjeç, por në asnjë moment nuk e ndal pasionin e tij për lulet. Në një këngë ndërkohë popullore, vargëzimi kur thot dashnor të bana, ashik të bana, unë të moj lule. Dhe lulet kanë qenë sinonim edhe i vashrave, i femnave, që është krijesa ma përkryme e botës. Tradita e lules në Shkodër ka ardhur shumë vite më parë. Personat që udhëtonin jashtë nuk sillnin vetëm mallra, por edhe lloje të ndryshme lulesh. Lulja personifikon një prej karakteristikave që ka dhe Shkodra, mikpritjen. Sëtni, me shku të i dëshamirës, të një shok, dhe hynë në borë e shef lule, sysh aty është mikpritje. Adnani na tregon për trëndafilat shumë gjyrshe që kanë pushtuar me aromë oborrin e tij. Këtë e quaj mërtnesha trëndafileve. Është aromatike, bëhet edhe shurup, i ka erdhë mirë. Ai ka vendosur që jetën ta kaloj mes luleve dhe do të refuzonte çdo ofertë për t'u zhvendosur në një vendbanim tjetër, pasi oborri në të cilin kalon pjesën më të madhe të ditës është parajsa për të. Petale të ngjyrshe. Për mua kjo është palestra një herë të radhë. Palestra ku unë më gjallë fizikun, që bëj veprime nga më të ndryshmit, plus vendi i qetësisë absolute. Unë këtu jam i zhdukur nga problemet që ka bota. 6 maj është festa e luleve dhe në Shkodër ka një sër organizimesh nga bashkia në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës.